Mbledhja e Këshillit Kombëtar për Integrimin Europian të Shqipërisë është shfrytzuar nga opozita për të kritikuar majorancën në këtë drejtim. Deputeti Gazmend Bardhi është shprehur se Shqipëria, si pasojë e fuqizimit të krimit organizuar dhe implikimit të qeverisë në të, ndodhet larg nga integrimi në BE. Krimi organizuar gjatë viteve të fundit është fuqizuar, zoti ministër. Ne kemi pas përfaqësues krimit të organizuar në pozicione kyçe shtetërore. Kemi përfaqësues krimit të organizuar që marrin miliona euro çdo vit nga tenderat publik. Dhe besoj ju këtë e dini apo jo. Të dënuar për trafik droge apo eksponent krimit të organizuar që marrin tendera publik. Kemi gjithashtu eksponent krimit të organizuar që ndërtojnë dhe pastrojnë paran mes Tiranës. Por këto kritika nuk janë pritur mirë nga ministri i punëve të brendshme Bledi Çuçi, sipas të cilit opozita po shtrembëron realitetin. Kam me zotin Bardhi që ka gjithmonë tendencë për ta nxjerrë realitetin. Duhet të krenojni me faktin që Shqipëria është sot e barabartë dhe merr pjesë në operacionet të përbashkëta kundër krimit organizuar, kur vetëm pak vite më parë as informacion nuk shkëmbeni. Shqipëria vijon të mbetet vend kandidat për integrimin në BE, por ende nuk ka një datë e cila të përcaktojë nisjen e negociatave zyrtare. Por po ashtu me që e mora fjalën.